Përshëndetje, të tanë të drejten, pak rëndësi ka nëse publikohet kjo letër, sepse për mua o gjithmonë kuptem të tregoj për atë. Kam qenë shumë e re, kur fillon kjo histori. Më sakt, isha në atë valën e provimit të lirimit të turbulirave, të rritjes, që me sa dukej, sa po kishte filluar fuqesha. Të tanë të drejten, deri atë herë kam qenë një vajzë e përkushtuar vetëm për mësime. Do të thoni jo, po çfarë do të bëje tjetër, por jo, shoqet e mia tashme i kishin filluar lëvizjet e tyre të para. Gjatë gjithë ati viti shkollor, dëgjoja dy shoqet e mia të ngushta të flesin e komentonin rreth një burri, që si pas tyre ishte më i bukuri dhe më misteriozi atje vërdall. Ai ishte shumë vite më i madh se ne. Por për një vajzë të re është diçka shumë e madhe kjo gjë. Ato flesin për të 24 orë në 24, praktikisht dhe nga fjalet e tyre mua më dukej si kur po filloja ta njehja atë burr. Në mendjen time, gjithçka perceptohej si një e tashme e sigurt dhe më pas si e ardhshme e mundme. Po kalonin muaj dhe nuk është se po tretesha nga dëshira për ta parë atë të famshme. Por përmendja e emrit e tij për det, më shkundi kuriozitetin. Një ditë qërshori ishim ullur të treja në një bar, dhe po pinim diçka, kur kalon a e atje, dhe ullet pas nesh. Ai nuk ishte vënë re as gjë të kne, as që na e hodhi sytë. Unë isha ullur me kurrez nga e, shoqet e mia, u egzaltuan dhe filluan të mundoheshen që t'i benin në sy, për duke se as gjë nuk e bënd të atë të preshte të rezin e ti. A i ishte diku rrët 25 vjeqar, për mashkull shumë i mbajtur. Kaluan disa minuta dhe duke kthyer kokën, sepse ndjeja një shikim mbi mua, u ndeshën me sytë e ti. Isha vërtet e vogël, nuk dija se ta shpjegoja, por në atë moment e kujtoj edhe sot, pas kaq shumë vitesh. Ishte një trullosje gjigante, sikur të gjithë forcat e natyrës ishin bashkuar për të shprehur pushtetin e tyre mbi mua, dhe on atje një vajzë shumë e re, që nuk dente praktikisht asgjë për këtë shushakje, që në të qindën e sekundës e më bëri të mendoja foreshëm. Disa sekunda dhe mendja ime i procesoi si vite të tëra. Nuk mund të ktheja kokën për sëri, kisha ngrit, jo desh të heshte ai sytë, sepse për mua ishte e pamundur. Më pas vazhduan zënkat me shoqet e mia, sëse nuk isha marrë të dashurin imaginar, por në fakt as që doja t'ja dija. Direkt atë natë më dërgoj ftesë në Facebook dhe folëm gjatë. Nuk kaloj shumë kohë dhe ne u ledhëm. Një lidhje me zënkat e saja e mirë kuptimet, por me veçanta ishte që edhe pas sa kohësh kurioziteti për ta njohur edhe më mirat e njëri, vetëm shumë fishohej, dhe nuk lodhë shakor duke folur me ta. Ishte një lidhje që zgjati 4 vite, por për fat të mirë, kur ke të bësh me njerëz të mirë, një lidhje mund të zgjasi edhe gjithë jetën, dhe kam fjallën për lidhje emocionale. Dhe sa herë mendoj këtë, më kujtohet një nga ato biseda tona, në 4 të mëngjesit, kur e pyeta se në qëpë se jepe mundësia, qëpar dhe të zgjepte në jetë. Personin, dashurin, ëndrën e ti, apo vetë jetën. Dhe ai më tha zgjedh personin që mbar dashurin dhe ëndrën ende të pajetuar, dhe ai njëri e te, dihem shumë e lidhur me të, shpirtëresht, edhe pse nuk jam me të, madje jemi shumë largë. Flasim shpesh si shokë të mirë, edhe pse se cili ka vazhduar jetën e ti. Shpesh them se si arritëm deri këto. Dhe a duhet të jemi bashk, kur kemi përjetuar atë shumë gjëra. Fond, që kur pas ndarjesh ngele shok, ose si një dashur kor, ose duheni akoma. Nuk e di, në fakt, as që qëfar të mendoj. E di, që ai si person nuk do të gjej ma, por në anën tjetër nuk jam gati t'i them të rikthehemi. Ai është shumë e vjetër se unë. Dhe ndi që familia ime nuk do e pranon një gjë të tillë.
pronati i fala dhe vajznin. A i ma bënda të punën shumë shpesh, më kënaqte, pasi unë jam shumë e dhenë pas asaj punës. A i më lëpin në çdo pjesë të trupit, e dua si askën tjetër, dhe nuk dua që ta humbas. Një ditë, teksa më thirri në shtëpinë e tij, unë pa më pyetur dyherë, unë i thash se do të vija, sepse kisha kohë që isha largë ti, dhe doja që sa më parë ta ofroja dhe të mos më humbiste nga mendja, pasi që mund të më zavendësonte shumë shpesh me ndonjë tjetër, kështu që veprova me një herë dhe një fol. U bëra gati atë ditë, dhe isha të brendshme të mira dhe të bukura që kisha, që kisha blerë ekstra për atë natë. Shkuva tek ai, sepse e dija se çfarë do të ndodhte. U përgatita për të kryer tër natën atë punën. Në shtëpi u thash prindërve se po shkoja tek një shoqe, sa ajo kishte ditëlindjen. Dhe ata asnjëherë nuk ma preshin qepin, po gjithmonë me lejonin të bëja çfarë të doja, sepse prindrit e me janë shumë mendje hapur. Edhe po t'ju tregosh se ke lidhje me dikë, vetëm të thonë të kesh kujdes, e mos të lëndohesh, sepse për që del në djemë të ndryshëm nuk është problem, që gjë mua me lehtësonte edhe më shumë, por prapë se prapë nuk isha një gjendje t'i tregoja që ai person me të cilën nuk jam dashuruar është në moshën e babait tim. Këtë gjë lutet ta pranonin as ata, sepse për djemë të ri e di se nuk do më thonin gjë. Por, edhe për të kaluar natën me një djalë, dihej se nuk do më lejonin asnjëherë. Prandaj i thash se po shkoja tek shoqja. Atë natë ai më priti në shtëpinë e tij, ku ishte vetëm. Kishte një shtëpi super luksoze, shumë të bukur, dhe çdo herë ndante se mund të më bënte për vete dhe të jetonim së bashku aty. Më ki interesante nëse do thoni njerëzit se ka marrur vajzën në moshën e vajzës e tij. Por me rëndësi është që të jemi të lumtur me njëri tjetrin, dhe mos të kemi asnjë problem më pas. Hyra brenda, ai më përqafoi shumë dhe kishte përgatitur një darkë shumë të bukur. Olëm në tavolinë dhe filluam të hanim. Ai më tha që i kisha munguar shumë, dërsa unë nuk ja bëra me dije, që po shmendesha pasaj. Kërkoja çdo herë që të bëja veten të lumtur, prandaj ai u ngrit dhe filloi të më pothuajte. Nuk zgjati shumë, sa ai më kapi me tytyja duart dhe më ndërkoi në shtrat. Aty filloi të më puthte dhe më lëpinte, po në atë moment më ndodhi ajo që nuk e presja, sepse babai im. Nëse doni ta dini se çfarë ndodhi pastaj, bëjë një video online.